Veprat e kompozitorëve Hasan Preza dhe Paulin Pali u përkujtuan me një koncert madhështor në Teatrin Migjini në Shkodër, kjo fali idejës së organizimit të nderit të kombit Boja Qemili dhe mbështetjes së bashkisë Shkodër. Për vetë Boja Qemilin, ky është një koncert madhështor dhe të tillë duhet të bëhen sa më shpesh sepse Shkodra meriton. Ta them të drejtën, ashtu siç e patët ju vetë, ishte me të vërtetë një koncert madhështor, është era parë që në sallën e Teatrit Migjini këndojnë rreth 24 këngëtar këngën popullore të qytetarëve shkodranë, është era parë që dikush kujtohet për këta kompozitor të famshëm që i kanë dhënë Shkodrës me shekuj këngët e tyre kaq të bukura që ne i këndojmë në përshtëpia tona, në përdasma, kudo që jemi. Duhet të përsëriten shumë herë këta kompozitor, sepse Shkodra ka me të vërtetë ka një thesar të çmuar te këngët popullore të qytetarëve shkodranë. Ishte i publik i jetur për me kënduar për me një gjuhë. Po të thosh gati njëri nga këngët nuk e këndon fare, e këndon publiku. Kështu që duhen bën këto koncerte sa më shpesh, sepse Shkodra e meriton një gjatë tillë. Nëse bashkia më mbështet, siç më mbështeti kësaj radhë, Boja Qemilin do ta keni prapë në këtë skenë shumë shpejt me kompozitor tjerë se Shkodra ka shumë, e këngët janë kaq të bukura, saçi unë e thash edhe në fillim, kam 4 muaj që merrem me repertorin e tyre dy këngëtarëve dhe prap kam lënë këngë të bukura pa u kënduar. Koncerti kishte një rëndësi të veçantë edhe për këngëtarët e mirë njohur Ali Bali dhe Laze. Ky koncert për mua kishte një rëndësi të veçantë. E thash edhe para spektatorit, këta kompozitorë të mëdhej, edhe shumë e shumë tjerë të mëdhej që na i kanë dhënë perlat në të muzikës popullore, është mirë që t'i njohim, që t'ja dim se kush e ka bën këtë tek, sepse janë këngë që jetojnë tash 70-80 vjet. Edhe çiknohen sikur janë bën sot. Kjo është edhe një kritik për ne që të bëjmë këngën siç duhet, shtetën ta bënin këngëtar, këngën popullore për të jetuar sa më gjatë. Publiku prezantohet me kompozitorët i njëf, se nuk është popullore, se nuk ka mbledh populli me bë këngën, por është kompozitori që s'duhet harru kur, si që ishte edhe titulli i koncertit. Kujto për mas me harru. Ne të gjithë jena lutë bujarit edhe orkestruzve, ju lutëm mas na i bani këngë shumë modern, me qenë se ata nuk jetuin, a ka mundësi të japi mundësi këtë në këngëve, edhe herë të kënohen ashtu si kanë kënë. Në të manë qytetare, pa fut këto gjanat e kosë, që me të vërtet do vinë kohë, do të banë, por që kanë ardhë deri këtu, kanë ardhë kështë të pastër ta. Na pa e dorëzojmë të pastër. Inshallah, bujari, kush do kjoftë, vazhdojnë këtë njësëm, me ka bëllë kompozitorat mrekullueshëm që janë, me të thanë drejtën, kisha 7 vjetë pak. Të emocionuar shprehën dhe Ermira Kelmendi e bie kompozitorit Paulin Pali, si edhe Henri Kelmendi, nipi kompozitorit Paulin Pali. Jam shumë e lumtur, shumë e lumtur. Gjithë trupi më mërënqethet, është një mrekulli që është bërë. Sepse ka qenë tamam i harum me gjithë të këngë bukura që gjithë Shqipnia e gjithë me Kosovë, me gjithë janë knaqë me këto, me dasma, me gjitha në çdo gëzim. Edhe gjunaf që nuk i është dëgju emri. Unë nuk e kam takuar si herë gjyshin tim, po në këte natë shpirti atit ka qenë në këte salë. Edhe gëzohem shumë që kam qenë këtu edhe që u organizu gjithë kjo gjë, ka qenë një mrekulli i madhe. Koncerti me 24 këngë qytetare shkodrane të kënduar nga këngëtarë me eksperiencë të rinj është filmuar i plot nga televizion në Rëzafa. Yeah.